Gjitha falenderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut Gjelle Shanuhu, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë, falje dhe udhëzim kërkojmë. Përshëndetjet dhe selamet tona qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Çdo njeri në këtë dynja mundohet edhe angazhohet se si me e jetu një jetë mirë, një jetë lumtur. Ka prej njerëzve që mendojnë se nëse afrohen kafeja, i largojnë prej lumturisë. Nuk mujnë me e jetu një jetë bukur, një jetë lumtur. Ka dhe të atill të cilët mendojnë se të fitosh pasuri, tjetosh në luks edhe në të mira materiale, kjo është lumturia e vërtetë. Para disa ditave lexova një statistikë shumë interesante. Vendet e ish-bashkimit sovjetik, do thotë që janë kont njohur për shkak të pafesë, do thonë kanë qenë ateiste. Te këta mësë shumë ti, do thotë si pas përqindjeve, mësë shumë ti po krihet vetvrasje. Po gjithashtu edhe vendet të cilët janë të mirënjohura si vendet më të pasura, siç është fjala Suedia, Franca, Kanada, SBA-t e tjerë, edhe te këta ka vetvrasje me të madhe. Pra po flas në bazë të statistikave që i kanë llogaritur ata të cilët merren me këtë punë. Pra, njëra kategori qenka të cilët kanë të larguar prej feje, dhe nuk besojnë Zot. Mirë po ja që pikërisht në këta shtete kryhet vetvrasje më shumë. Edhe tjetra kategori qenka që kanë të mira materiale, siç është fjala për shembull Suedia njihet prej vendeve me të ardhurat më të mira për kokë banori. Mirë po ja që njihet nga vendet që kryhen vetvrasje shumë aty. Me ardhur deri tek kjo çështje, deri tek ky veprim tragjik, sa me kry njeriu vetvrasje, nënkupton që njeriu ka arrit në një gjendje të rëndë psikologjike dhe depresioni dhe i ka dhënë fund kësaj çështje. Dërsa të nderuar vëllezër besimtar, njeriu që ka besim, njeriu që beson Zotin, sado që sprovohet në këtë dunjë, sado që thehet në këtë dunjë në bazë të sprovave të ndryshme, është pikërisht besimi që e pengon të merr ndonjë hap të tillë. Allahu i madhreshëm të nderuar vëllezër besimtar, për njerëzit të cilët synojnë kënaqësitë, kanë dëshirë të jetojnë një jetë lumtur, një jetë bukur, ka tregu Zoti i madhreshëm që ka mundësi në këtë dunja dikush me jetu një jetë bukur, por duhet me i plotësu vetëm dy kushte. Dy kushte, kush i plotëson, do ta ketë një jetë bukur, një jetë lumtur në këtë dunja, po ashtu edhe një jetë bukur të lumtur në botën tjetër. Dhe këto dy kushte Allahu i madhreshëm i ka përmendur në Kur'an. Ka thonë Zoti i madhreshëm, cili do mashkull apo femër që kryen vepra të mira duke qenë besimtar. Cili do mashkull apo femër që kryen vepra të mira duke qenë besimtar, ja këto dy kushtet. Pra me kry vepra të mira edhe me konë besimtar, me besu Zotin, po vazhdon Zoti dhe po thotë, ne do ta bëjmë që të kaloj jetë të bukur dhe do ta shpërblejmë sipas veprave më të mira që i ka bërë. Pra janë dy punë shumë të thjeshta. Me konë besimtar, me besu Zotin, edhe me bo vepra të mira, me bo punë të mira. Shumë e thjeshtë është. Nëse dëshiron që ta kesh një jetë mirë, kjo është recepta. Njëri nga komentust e Kur'anit bashkohor, ka vdek Zoti e shpërblet, Sejt Kutubi më konkretisht e kanë vra, ai ka komentu Kur'anin.
Dhe kur të regon për këtë ajet, pse Zoti i Madhreshëm po thot që ai i cili bën vepra të mira duke qenë besimtar, do t'ja mundsojnë që të jetë një jetë mirë, një jetë qetë, edhe do ta shpërblejnë për veprat e mira, tregon arsyen se çysh ka mundësi njeriu nëpërmjet këtyre dy gjërave që i vepron, pra duke qenë besimtar dhe duke bërë vepra të mira, me jetu një jetë bukur, një jetë lumtur. Thot shumica e njerëzve mendojnë se të arrish pasuri, bëhesh i lumtur. Pasuria thot është një element i lumturisë, mirë por nuk është e tërë lumturia. Thot një njeri që është i kënaqur me Zotin, me caktimet e Zotit, me bereqetin që ja ka dhënë Zoti, me shëndetin që ja ka dhënë Zoti. Imagjinoni, vetëm me u ndal njeriu me shiku trupin e tij, sa të mira na i ka dhënë Zoti i Madhreshëm. Sa veti të mira na i ka dhënë Zoti i Madhreshëm. Nëse don t'ja dish vlerën e kësaj, pyeti ata ose shikoj ata të cilët janë të sprovuar. Janë të sprovuar në trupin e tyre. Nëse don ta dish vlerën e shëndetit, shko pak në spital. Shikoj ata të cilët luftojnë për jetë, do ta kuptosh më shumë vlerën e jetesës, vlerën e shëndetit. Prandaj Zoti i Madhreshëm me një hadith kutsi të nderuar vëllezër besimtar na drejtohet dhe thot: o biri i Ademit, ke aq sa të mjafton, pse po lyp shumë që me u bo tiran, me u bo arrogant? Thot as me pak nuk po kënaqesh, por as me shumë nuk ke për të ngopur. Dije thot o biri i Ademit, se nëse zgjohesh në mëngjes pranë familjes tënde, i shëndetshëm trup, ke ushqimin e asaj dite, dije që të janë dhënë gjitha të mirat e dunjës. Dije që je më i pasur në botë, sepse ka dikush që ushqimin e ka mirë, po organizmi ja pamundson që ta shijon atë. Ka dikush që gjitha të mirat i ka, mirë po shëndeti është ai që ja pamundson që t'i gëzon të mirat që i ka. Prandaj të nderuar vëllezër besimtar, njëri nga të partë, Ibrahim ibn Edhemi, një ditë i tha xhamatit tij, shokëve të tij, tha nëse mbretërit do ta dinin, do ta zbulonin lumturinë dhe kënaqësinë që e përjetojmë ne si besimtar, do të na rrëmbenin me shpata nëse do t'ju mundsohej. Ibn Gjauzit duke i sqaruar këtë fjalë të Ibrahim ibn Edhemit thot: fjala e tij është e vërtetë, sepse mbreti kur ha diçka e ha plot frikë, mos dikush ja ka helmu ushqimin. Sepse thot kur shtrihet me flet, ai nuk flen rahat, friksohet mos vjen dikush me e vran gjumë. Prandaj, rastësisht i tha këto fjalë Ibrahim ibn Edhemi, pra ta shifësh një person të varfër, ta krahasosh me një të pasur, me një njeri që ka arrit famë, ki edhe pse i varfër, edhe pse nuk posedon të mira, mirë po gjumin e bën shumë rahat. Ndërsa ai i cili ka arrit famë, ai i cili ka arrit pasuri të madhe, ai nuk ka rahat, ai pi hapat depresioni, hapat qetësimi, sepse nuk e zën gjumi natën. Mos dikush quhet dhe sulman ja merr pasurinë, kështu me radhë. Prandaj t'ja dim vlerën që jena besimtar, jena musliman. Na ka dhënë Zoti pasurinë më të madhe. Një herë njëri e pa një dietar, kishte qenë një person i cili nuk beson të Zot. E pa një dietar i cili ishte vesh shumë bukur, ishte i parfumosur. Edhe kur e pa në këtë gjendje, ndërsa ai i cili nuk besonte ishte në gjendjen më të keqe, më të mjerueshme, ju drejtu këtij dietarit dhe i tha: profeti juaj, pejgamberi juaj ka thënë me një thonje që kjo dynja është burg për besimtarin edhe është xhennet për pabesimtarin. Apo më tregon në çfarë burgu je duke jetu ti me këto të mira, edhe në çfarë xheneti jam duke jetu unë në këtë gjendje të mjerueshme. Atëherë ky dietar i tha të vërtetën e ka thonë pejgamberi alayhis salam.
Sepse o njeri, po t'i krahasosh të mirat që Zoti i ka përgatitur për besimtarin në xhennet, sa dhe të mirat që jetojmë këtë dunjë burg janë këta. Burg është jetë dunjë për neve. Dhe po t'i krahasosh të këqijat, ligat që Zoti i ka përgatit për xhehenemlit, në xhehenem, kjo dunjë për ty është xhennet, është paras. Dhe ky person kur e ndëgjoj këtë me të vërtetën e pas ka thonë pejgamberi juaj edhe u bë besimtar, u bë musliman. Me të vërtetë nderuar vëllezër besimtar, që kjo dunjë është burg për neve, sado që jetojmë të mira materiale. Mirë po ne jetojmë këtë dunjë si udhëtar, mundohemi me punu edhe me u angazhu aq sa e kënaqemi Zotin xhallashanhu. Mundohemi me punu edhe me u angazhu aq sa tjerë të jenë kënaqur me neve. Mos ta hidhërojmë njëri tjetrin. Një fjalë të mirë let ngelet nga gjithë secili, sepse nesër kur të largohemi prej kësaj dunjaje, a ka ma mirë se me u përmend për të mirë? Edhe imagjinoni, a ka ma keq se me u përmend për të keq? A ka ma mirë se dikush me thonë, u largu prej kësaj dunjaje për na kalon shumë keq? Edhe a ka ma keq se dikush me thonë, u largu prej kësaj dunjaje për u rahatum prej tij? Lusmi Zotin e madhreshëm që të na bëjnë njerëz tillë që gjithmonë fillimisht Zoti është i kënaqur me punën tonë, me veprimtarinë tonë. Pastaj edhe njerëzit jenë të kënaqur me punët e tona. Nëse dëshirojmë që tjerë të jenë të kënaqur me punët e tona, me veprat tona, fillimisht le të synojmë ta kënaqemi Zotin xhallashanhu. Sepse nëse fillimisht synon me i kënaq njerëzit, e këne me e hidhru Zotin, dije që Zoti ka me bu të mundur që edhe njerëz me u hidhru prej teje. Mirë po nëse të synon me e kënaq Zotin, e njerëzit janë hidhru fillimisht, do të vjen koha që Zoti do t'ja u mundson që edhe njerëzit me kanë të kënaqur me punë edhe me veprimtarinë tënde. Prandaj po e përmbyllim me këtë ajet Zotit xhallashanhu që e ceka në fillim. Cili do mashkull apo femër që kryejnë vepra të mira duke qenë besimtar, do t'ja bëjmë të mundur që të ketë një jetë lumtur në këtë dunja dhe në ditën e gjykimit do ta shpërblejmë për veprat e tij më të mira që i ka bërë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.